Përshëndetje shikues të dashur të TVN, respektivisht të emisionit Rrit. Edhe kësa here kemi dalur që t'i marim disa primendimeve nga të mëshuarit. Kësa here jam në qytetin e bukur Gjakovës, një kohë tepër e mirë, kështu që jam shumë kurioze me i dëgju përgjigjet e tëne për rreth pyetjes e cila është se çka këshin desh me kthye ata në të kaluarën. E dim shumë mirë se ka diferencë shumë të madhe të kohës së mëparshme dhe të kohës së sotme, kështu që le të shohim se çka mendojnë ata dhe se çka këshin kthy nga koha e mëparshme. Hajde Albin. Qa kështë disht me këty nga kua më parshme? Ko ke pak ma në moshë dhe i kem rikë të dy periudat e jetës në shta e më hershme dhe kjo e sot? Më tash, këto ka në ndërshime shumë të mdo, për të kaluvës. Këto, më të rejë, këtë gjitha qejat, për gjuna gjive, kalaj gjitë, samar gjitë, gjitha qejat qejat, të shumë kafiteri, ka ndërshu. Sot më ngën e e kumë në shta, më herë? Më ngën shumë. Më ngërë shumë, se vetë jam zëjtore këto afër, në shore. A mirën që marë ka qenë ma shumë kratësi, edhe pse kushtet kanë qenë ma të shtira? U kumë që si jam ma e veçanë, kratësi me të njëshme të është. Qa kështë deshtë me këthy nga jo koha ma për para që kini jetu jo? E di që kushtet janë kënë të shtira, po ka pasë dhe sanë të mira besaj? Edukata. Njëshka tjetër është... Apo më nënë që ta shtrit për shiojnë këtë jetën, ashtë ta dhe psi kanë kushtet e krejtësane? Po, ma që shë ta shpinë pilon kja që qefin vetit të shpja përshin. Qa kështë desh me këthy prej kohës më parshme? Më jetë, platforma, deti... Qa që njëta më herët? O, ma herë shumë ma e vështirë u kënë kushë, kushtët tashtë jënë më të mira, jënë deti, jënë platforma, a misri ka qenë ma e mira dhe stomaki mirë ka qenë. Po besoj edhe tash ka ndryshu shumë koha, ma herët nashta ka pas ma shumë kënaci edhe pse kushtët janë kënë pak matë. U, ju, ma të vështira kanë qenë. Ju më konë përgjë, ju më konë student dictionary. Respekte, edukata, knatësia që ka qenë është në kohën e më parshme, janë disa pri përgjigjeve që qytetarit e Gjakovës, sidomos mosha ma e vjetër, na i dhanë, saj për këtë pytjes time e që eshte, qka kishë këty nga kua e më parshme? Faktin përqin disa prej përgjigjeve se edhe entuziasmi, nostalgia për atë ku ishte shumë e madhe, sidomos për këta qytetarë që nështa i kanë përjetu dy etapat e jetës e që kanë kogja, kogja dalim. Kështu që nga këto përgjigje ka shlezeqme nga Gjakova e Bukur ju përshëndes të në tëngë.